Mirë se vini në emisionin ton e janë në prallën ton. Dhe si që shini, tash jam në mesin e fëmijëve dhe jam shumë i lumtur që jam në mesin e fëmijëve kaq të mirë dhe kaq të sjellshëm. Afër mua është Sia, një vajzë e vogël, e cila është shumë e mirë dhe është shumë e sjellshme. Është e sjellshme, është me të vërtetë e sjellshme dhe meriton t'i thuash se është shumë herë shumë e sjellshme. Do të thotë, ti thua edhe më shumë herë se është më e sjellshme. Jeni edhe ju të sjellshëm apo jo? Po. Lezeqme. Po, është edhe lezetshme e vogël. I ka cia sa vjet i ke? Mund të na tregosh sa vjet i ke? Me gisht? Katër i ka, ja kështu tregon. Se i ka 4 vjet. Unë gëzojmë që jemi së bashku për sëri, fëmi dashur. Dhe sot mund të flasim për një temë caktuar para se të kalojmë në këta vizatime që i kemi afër nesh. Tema për sot është një temë e shkurtër për cilën do flasim një kohë të shkurtër. Keni dëgjuar ndonjëherë shprehjen se fëmia është pasqyra e prindit? Keni dëgjuar ndonjëherë këtë shprehje? Po. Po. E fëmi dashur do thotë fëmijët me të vërtet janë pasqyra e prindërve. Dhe do thot, ata janë pasqyra e prindërve sepse e marrin kulturën e prindërve dhe i marrin vetit ndoshta dhe shumë karakteristika, sjelljet ndryshme nga prindërit, për atë duhet kemi kujdes se si i rrisin fëmijët tanë. Unë besoj se edhe fëmijët në studiet që janë me mua tani janë dakord me këtë, apo jo? Po. Çfarë mendoni ju, do thot, nëse fëmijët janë pasqyra e prindërve, si rreth çfar mund të ta zhvillojmë këtë temë, do thot, si mendoni se reflektohet ajo pasqyrë tek fëmija nga prindërit? Do thot, ju i dëgjoni prindërit, apo jo? Po. A jeni të dëgjueshme, apo jo? Po. Po, nëse keni ndonjë rast, ose a mund të më thoni diçka, ja, për shembull, në lidhje me rrethin tuaj. Do thotë, si reflektohet kjo puna e pasqyrës së fëmijëve në rrethin tuaj? A jeni të kënaqur me rrethin ku jetoni? Apo çfarë mund të thoni diçka për rrethin tuaj? Zdi, unë jam e kënaqur. E kënaqur. A janë të sjellshëm të gjithë nxënësit? Po. Po, janë të sjellshëm apo jo? A mendoni se duhet diçka të bëhet rreth kësaj, do thot, a duhet të kontribohet në ndonjë mënyrë që të arrim ne të bëjmë një që të funksionojmë si fëmijë apo si shoqëri fundja edin më mirë? Vajza, këtu jemi. Djem, një djale kemi sot. Nuk është ai tjetri me neve, po. Fëmit dashur, unë mendoj se kjo temë e sotshme është shumë e rëndësishme. Dhe shumë e rëndësishme është përgjegjësi e madhe e prindërve tuaj që ata të kujdesen dhe t'ju rrisin në mënyrë të drejtë. Sidomos të kujdesen për sjelljen tuaj që ju të jeni të sjellshëm. Dhe a mund të më tregoni diçka? Si mendoni, kur mësojnë fëmijët më shumë? Kur janë fëmijë apo kur fillojnë të rriten në një fazë mesatare apo ndoshta edhe kur jemi të rritur mësojmë më shumë? Zana? Kur jemi fëmijë. Kur jemi fëmijë marrim më shumë dieni dhe thithim më shumë informata dhe jemi shumë më të aftë. Sia, zemër, eja ullu këtu, eja te unë, eja këtu. Sepse kur jemi të vegjel, e kemi trurin më të zhvilluar. Më të freskët, apo jo? Po, dhe... Lere, këta pas të edhe i shofim, ja unë të mbaj këtu.
Po, ke drejt. Do thot, kur jemi të ri dhe kur jemi fëmi, keni dëgjuar në njerë se njerëzit deri në 18 vjetë zhvillohen dhe kryojnë personalitetin e tyre. Po. Dhe pas taj, po, deri në 18, pas 18 vjetëve, laj duart. Sepse më je kryuar si personalitet. Do thot, deri atëherë ne duhet jemi shumë përgjegjshëm dhe ne duhet shumë të punojmë në vete dhe sidomos prindërit duhet t'jen ata të cilët na udhëzojnë dhe ata të cilët na japin dituri dhe na mësojnë se si të sillemi jashtë, në shkollë, brenda, në familje. Do thot, kjo është rreth sjelljes, kjo do t'ishtë rreth sjelljes. A keni ju ndonjë pyetje ndoshta? Apo ndonjë mendim rreth kësaj? Jo, nuk keni ndonjë vërejtje në shkollë, si janë fëmijët në shkollë, si ju duken fëmijët në shkollë? Janë sjellshëm gjithë? Apo ikin nga ora, ka prej atyre që ikin prej orëve? Jo, të gjithë janë sjellshëm. Jo, gjithë janë sjellshëm. Po duhet, do thot, fëmijët të gjithë duhet të jenë sjellshëm. Po i respektoni ju arsimtarët tuaj? Po, po, po. Po? Qëfar mund të thoni, qëfar në lidhe me qetësinë në klasë? Si është qetësia në klasë? Pak e zhurmshme. Po. Drini, qëfar dhe të bëjmë sot? Sot kemi një intervist. Sot kemi një intervist. Për kënd? Për po, do thot, tash pasi e krym punën e temës, intervistën do e bëjmë me Enjen, sepse Enja është sot do ta bëjmë një intervistë me Enjen në lidhje me vizatimet e saj. Përndryshe Enja është një të thuash e ka hobi pikturën dhe është shumë e mirë në atë që e bën. Dhe unë besoj se ajo në të ardhmen do jetë një piktore shumë e madhe dhe do kontriboj shumë në këtë fushë të artit. Në fillim, ne e dim se piktura bën pjesë në artet pamore. Artet pamore, vajza, a mund të më thoni diçka për artet pamore? Çfarë nën kuptoni me artet pamore? Artet pamore janë ato arte cilat përqohen apo të cilat ne i perceptojmë, apo jo, në përmjet syve, apo jo. Dhe thot, në artet pamore merë pjesë piktura, apo jo. Filmi, ne shofim filma, apo jo. Ta. Shofim filmat me sy dhe si tjetër. Muzika. Muzika nuk është muzika, sepse muzika më shumë dëgjohet, apo jo. Muzika është artë. Skulptura. Kishim herën e kaluar për skulpturën, folëm. Skulptura është bën pjesë në artet pamore, si dhe letërsia. Sepse në letërsi, ne kur e lexojmë tekstin, ne të gjitha informatat i marrim nëpërmjet syve. Apo jo, si ja, çfarë kemi këtu, do na tregosh? Ka është kjo? Panda! O, panda, shumë, vërtet panda. Dhe këtë panda të bukur, dhe kaq me karakter e ka vizatuar Enja e Jon. Si të duket arti figurativ ty? Si me ndonë? Qëfar mund të thuash në lidhje me atë? Unë po qenë se mund të shprek shumë gjëra me qërë që kam në mendje me në gjyra, dhe më po qenë shumë. Enja, si të duken momentet kur vizaton? Qëfar të qaste shenë ato? Qaste kër unë mund të jem pak të shprej mendimet e mija dhe të kem mundësin të jem më e lirë, jo me obligimet e përdiqme. Mund të bëjt gjëra që e një duha unë. Po, relaksohesh apo ja pushon deri sa vizaton. Dhe unë jam i sigurt se e ke rastin ta shfaqish atë imaginatën tënde, kreativitetin tënd,
dhe gjithat botën artistike që shtrihet brenda teje në vizatim, apo jo? Po. Si preferon më shumë, të vizatosh gjëra abstrakte apo gjëra konkrete? Gjëra konkrete. Gjëra konkrete, po. Po prapë se prapë, ti je në një fazë fillestare, ndërsa gjërat abstrakte të motivojnë sa? Po. Po? Më pëlqen. Të vjen interesant? Po. Po, edhe gjërat abstrakte janë interesante. Por, tash, pasi që je në fillim, është më mirë të zhvillosh artin tënd në përmjet gjërave konkrete, ato në përmjet vizatimeve konkrete. Ja, këtu e kemi një vizatim abstrakt, ku mund të shem kamera, nëse mund të fokusohet këtu. Enia, a mund të na tregosh se së pari nga cila anë, oh, unë e kam nga anë tjetër këta, okej, okay. Sepse këtu shkruan emri, apo jo? Ja. Ky është fëmijë të dashur dhe shikues vizatimi abstrakt i Enjes. Enja, çfarë mund të na thuash për këtë vizatim abstrakt? Si e ke bërë për zgjedhjen e këtyre ngjyrave? Çfarë ke menduar kur ke filluar ta vizatosh këtë? Unë po qet me lule më shumë. Dhe... Wow, është e vërtetë. Është ai disë kjo duket si pikrisht si një buqet me lule. Ja, dhe këtu kemi, dhe ka shumë ngjyra, dhe thot, lule me ngjyra të lloj-llojshme, apo jo? Është një vizatim shumë i pasur, dhe një vizatim që më pëlqen shumë. Si ja, do na tregosh diçka, këtë herë? Do na tregosh si ja se, çfarë është kjo, si quhet kjo? Kjo është një arush pelush, Baba Dimër është i sies, dhe Siana ka sjellur si dhurat me gjithë energjinë e saj pozitive. Mund ta shihni edhe vetë se sa shumë na ndihmon ajo në skenë dhe sa shumë ka qejf të rri me ne. Ja ku do rri edhe Arush Pelushi i saj në skenë me ne. Enja, do na sjellësh vizatimin tjetër ose Emira do na sjellë? Baje njërin. Ja ku e kemi edhe vizatimin tjetër me ngjyra. Çfarë mund të na thuash për këtë vizatim, Enja? Ja le ta shih edhe si ja pak. Ja mund ta mbaj edhe si ja bashkë me mua. Vetëm si ja, le ta shih edhe kamera pak. Këtu e shih. Kamera do ta shih. Çfarë mund të na thuash për këtë vizatim? Këtë vizatim e kam bërë për një konkurs që e kishim në vizatim, po nuk arrita ta çoj. Po, ua, pas. Prapë se prapë kam mbetur si kujtim. Dhe është shumë vizatimi mirë, është ka shumë ngjyra të bukura, janë ngjyra gazmore, si që shohim, dhe është një situatë kur përëndon dielli. Pa. Ju pëlqen vajza? Pa. Ju e? Shumë i bukur. Mhm. Ja, këtu e kemi edhe pandën e pamparës, panda dhe... është në pyll apo në gjungël? Në gjungël. Në gjungël. Sia le ta shehë edhe këtë. Ja edhe bashkë me Sia ne shohim vizatimin. Kemi vizatimin e ardhshëm. Ja këtu kemi një qiell. Qielli është i kaltër. Ja. Dhe këtu kemi, çka janë këta? Pule bardha? Pa. Pa, sa të bukra që janë këndë. Dhe këta janë vizatuara me ngjyra druri, me ngjyra të ujit, si që shohun, apo jo? Pa. Po. Për sa kohë e ke bërë këta? Banë me nda, apo jo? Dy orë. Për dy orë? Që kemi që në kurs. Aha, në kurs, gjatë kursit, po. Pa. Sa mi shon ti në kurs, a? Pa. Të pëlqen? Shon. E një, në sa vjetë i ke bërë këtë? Këtë e kam bërë kër isham 5 vjetë. 5 vjetë? Këtë e ke bërë kër pas 5 vjetë? Da. Shikues dashur, këtu e kemi vizatimin e Enjes, kur ka pasur vetëm 5 vjetë, dhe këtu e kemi, më duket se është gruaja kineze, nuk jam i sigurt. Apo Enja, kjo është kineze apo japoneze? Po, është kulturën e kanë
pak sa të afërt dhe është mbretresh pas ka një kuror këtu. Apo është princesh? Dojle ama të prap shikues dhe ta vendosin. E mira, kemi vizatime tjera? Sigurisht që pa. Ua, këta vizatime janë me laps pa. Dhe janë të vizatuara. Ja, dhe lëm këto këtu. Këtu është një papagal. Wow. Shumë bukur që nga. Shumë i bukur. Kështë frutë me laps, vizatë me laps. Po, po e sho. Dhe këto fleta supozoj se janë... Të posaqme për vizatë me laps. Po. Dhe vjezim. Sa mirë. Ja, këtu e kemi papagalin, mund të ashe edhe kamera, është shumë mirë vizatuar, papagalin vdek. Okej, kjo është vizatimi i Enjes që e ka bërë para sa kohë, Enja? Vjetë në fillim të vitit. Vjetë në fillim të vitit, ja. 2015. Këtu e kemi një kalë, dhe është... Një kalë që është i vizatuar me hjezim. Shumë i bukur. Është shumë i bukur. Mund të shë edhe kamera. Kemi edhe një kalë tjetër. Vizatimin tjetër. Edhe kjo është pashtu në vizatim. Me hjezim. Edhe këta. Ja. Edhe kjo është kalë i vizatuar me hjezim. Vizatimin e radhës të lutën. Ja, këtu kemi... Një shtëpi. Kemi një shtëpi. Kemi një pemë afër. Dhe kemi një kopsht. Ja, dhe ki është një vizatim shumë i mirë. Vjet janë shumë bukur. Të vizatuara, është të vizatuar drejt. E ku kemi një gardha afër. Kemi një shtëpi me derë. Dhe një pjesë e shtëpis. Vizatimin tjetër. Është një zhiraf. është një zhiraf, wow. Kjo që ka shumë mirë e vizatuar. Ja një vizatim me shumë karakter. Ja mund të ashe edhe kamera. Është një zhiraf, është e vizatuar me hjezim dhe është shumë mirë e qëlluar. Këtu e kemi një pemë. Kjo është vizatimi i parë. Kjo është vizatimi i... Në kurs. I parë. Sa vjetë i ke pas? 9 vjetë. 9 vjetë. Okej, ja ku është... Vjetë. Po. Kjo bje vjetë, po. Tu kemi një vizatim tjetër. Është një violin. është një violin. Mund të shohë kamera. është një vizatim, është një violin dhe kemi... Disa. Pem, jo fruta, apo jo? Po fruta. Kemi fruta ose pem. Inja, kjo është një zbukurim? Po. Dhe kemi një zbukurim. Ajo është një... Piramid. Si piramid, po. Shumë bukur. Këtë gjitha gjindin supozoj në një tavolin, apo jo? Ki vizatim është me hjezim? Po. Po, dhe ki vizatim është me hjezim. Ja, mund të shihni hjezimin e violinës se sa bukur është i bërë. Hjezimi është shumë i rëndësishëm në një vizatim. Ja, ku kemi edhe një vizatim tjetër. Kjo është vizatimi i fundit. Kjo është vizatimi i fundit. Mbaje vetëm pak. është një tigër. Po. Wow, shumë bukur. Wow, më pëlqen edhe koka, të sytë. Shumë ka tamam një dukje të tigrit. Edhe më pëlqen sidomos kjo pjesa rreth syve. Vjetë e zeza. Edhe syri, vetë vjetë. E fityrës, së tigrit.
është një vizatim shumë, shumë, shumë i mirë. E një, që është kjo? Këtë kam për një konkursi, atëre fitova vendin e dytë dhe u bë kartolin. Nëse mund kamera të bëj një zoom, pak më të madh, që mund të shohim... Kjo është vizatimi im. Ja, ku e kemi, këtu e kemi vizatimin e Enjes. Këto janë, më duket që do vende tjera. Po, këta janë... Vendi i 4 dhe vendi i 5, më duket. Kjo është vendi i 4, kjo është vendi i 5, që ka marrë në konkurs, dhe është vizatimi Enjes, që ka marrë vendin e 3. E 2. E 2, vendin e 2. Shumë mirë. Ja, mund të shini këtë vizatim, çfarë do na thosh për këtë vizatim këtu? Këtë konkurs do ishte të vizatojmë për ajrin. Për ajrin, dhe... Dhe të... Nga vizatimet tona të mundësoj që ajri të pastrohet. Wow, dhe thotë, tema ishte ndotja e ajrit. Po. Po, dhe... dhe kontributi se... Wow, është me të vërtet, ja dilje ka gojën e mbyllur. Është i sëmur prej tymit të fabrikave, është kjo një fabrik? Po. Tymit të fabrikave dhe veturave. Dhe të shtëpive. Dhe të shtëpive. Dhe dieli i gjorë nuk mund të na jep nxehtësinë dhe energjinë e duhur. Dieli është shumë i rëndësishëm për tokën, apo jo? Pa. Sepse dielli ndihmon në rritjen e bimëve, bimët ndihmojnë në pastrimin e ajrit, dhe ajri ndihmon në shëndetin tonë. Apo jo? Pa. Pa. Kur kemi ajer të pastër, ne jemi më të shëndetshëm. E një, ke vizatime tjera? Po, por nuk i kam e vete. Vizatimet, kjo ishte vetëm një pjesë e vizatimeve të Enjes, që sot në këtë emision, ajo e kishte rastin na tregoj. Unë pres ti e ndë vizatimet na bi shera dhe tjera. Okej. Në regull, ma dje me gjdo vizatim të ri mund të vish dhe të na bish në gjdo emision që të shohëm. Okej. Shikues të dashur, ne tu mund të përmbyllin emisionin tonë. Jam shumë i kënaqur që jam prapë me fëmijët dhe kemi rastin të t'i tregojmë aftësit tona, t'i tregojmë ja si që ishte Enja sot me ne dhe na tregoj vizatimet e saj. Unë jam i vetëdijshëm se sot kishim një qasje më klasike të emisionit tonë, sepse shpesh e fillojmë me dramatizime, apo jo fëmijë? Po. Madje këta fëmijët e mi ishim pak si... Po përse nuk e fillua me dramatizim, përse kështu, por ne jemi të lirë dhe ne mund të fillojmë dhe të bëjmë emisionin edhe me këtë mënyrë klasike, apo jo? Po. Kjo është qëllimi jo. Në regull, kjo është gjithë shka për sot dhe pasi që s'kemi më shumë kohë, mund të përmbyllim emisionin dhe të shihemi herave tjera, eja në përallën tonë. Mund të shkojmë.